Për herë të parë, betejë e opozitës në mbrojtje të vendimeve të gjykatës kushtetuese ka filluar të prodhojë efekte kundër vetë Partisë Demokratike. Ky është gjykimi i kryetarit kuvendit Ilir Meta në lidhje me qëndrimin e PD-s për ndarjen e re territoriale, e cila u lan fuqi nga gjykata kushtetuese. Gjatë një komunikimi me mediat, Meta i ka risjell në vëmendje liderit opozitës Lulzim Basha të gjithë retorikën politike të vitit fundit në mbrojtje të vendimeve të gjykatës kushtetuese, duke kërkuar të mos zbatojë dy standarde. Opozita e jon ka nevojë të bëhet më e përgjeshme, ka nevojë të bëhet më parimore. Nuk duhet të akuzoj majorancës për standarde dy fishta, ndërkohë që vetë aplikon standarde të dy fishta. Pra kërkon respektimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese kur ato shkojnë në interesin e saj politik dhe kur gjykata kushtetuese jep vendime të cilat nuk shkojnë në përputhje me interesin e saj politik, atëherë ajo del kundër këtyre vendimeve. Meta ndërkaq që shfaqur i qetë në lidhje me deklaratat e opozitës se me këtë hartë nuk mund të mbahen zgjedhje, edhe pse sipas tij favorizuari i madh i ndarjes së re është Lulzim Basha, që drejton Bashkinë e Tiranës. Zgjedhjet absolutisht do të jenë të besueshme, sepse askush nuk do ta pengoj opozitën që të marrë pjesë në zgjedhje, përveç vetes saj, dhe në çdo rast do të ketë kandidat alternativ, kandidat opozitar. Jam i bindur për këtë gjë, kështu që jeni të sigurt që ne inkurajojmë opozitën të marrë pjesë, ne nuk e dekurajojmë. Dhe theksoj edhe herë tjetër, përfituesi më i madh i kësaj harte është vetë Zoti Basha, sepse ai është kryetari i Bashkisë Tiranës, Bashkia e Tiranës dy fishohet. Por i menjëhershëm ka qenë reagimi i Partisë Demokratike, e cila ka përsëritur se harta është një përpjekje shumicës për të marrë zgjedhjet në tavolinë. Ata që urdhëruan bllokimin e vendimeve të gjykatës kushtetuese për të fshehur llumin ku është zhytur parlamenti me deputetë të inkriminuar dhe familjarët e tyre, pjesë të mafjes ndërkombëtare, të trafikut ndërkombëtar, sot dolën për të folur për kushtetutën dhe hartën politike të bashkëpërmosur si një hartë e interesave të erta të Edi Ramës, Ilir Metës dhe kudo tjetër që u përfshi në këtë farsë. Harta politike e dyshes Rama Meta është e papranueshme dhe nuk do të pranohet kur nga Partia Demokratike. Vendimi i kushtetuese si dha fund debateve ligjore në lidhje me ndarjen territoriale me 61 bashki, por duket se debati politik për këtë çështje do të vazhdojë gjatë.